Sali Berisha në një dalje publike ka falënderuar Adnandin. Rama po ashtu ka përmendur Adnandin. Ore, kush është ky Adnandi? Se kemi edhe një Adnand nga Fenkofi neve. Mos është Nesti Angoni? E di kush është Adnandi? Shoku Shkëlzenit që boni Gërdecin, që vrau 26, plagosi 300, lë 70 invalid. Adnandi. Ore, po ky që i vjen mrapa i gangsteri, Cili? shqiptar që i doli mrapa. Po nuk di që ky e ka dënu dhe Anglia, po ja, korrupsion, ajo, Amerika. Adnandi? Jo, alo, urdhë. O shef, o shefi, jam në i gazetar, po erdhi. Shiko, 85 vjeç, kryeministër, pse s'bë ty kryeministër? Ë? Ose të bëj këtë? Djali i ri, ë? Pse s'bë? Kërkoj të bëj djem të ri. 30 vjet to, duam të rrim kryeministra. Kush është Adnandi? Valla Adnandi nuk e dim fare, nuk dim gjë ne. Mos është Nesti Angoni? Edhe flasim me kode këta? Nuk e dim. Mos i gjë Adnandi ti? Jo, Po kush është ky Adnandi që përmend edhe Berisha edhe Rama? Nuk e di shpirt. Mos është Nesti Angoni? Berisha në dalje publike falenderoi Adnandin. Rama gjithashtu përmendi Adnandin. Kush është Adnandi? Mos është ky Nesti Angoni? Nuk njoh fare atë. Njoh Sali Berishën që kam zemër, ai është flori për mua. E ke zemër. Kush është ky Adnandi? Mos është Adnandi Fejkofit? Jo, është Adnan Xholi. Kush? Adnan Xholi ka qenë te Spaku. Si kalo? Fal, kush është Adnandi? Kush është Adnani? Kush është Adnandi? Kjo është dilema. Se di kush është Adnandi. Që ju s'po e them dot si emër këtë. Adnandi. D, okay. Mos është Nesti Angoni? As të nuk. Po. E njeh ti? E kam dëgjuar, po kjo është. Berisha kur falenderon Adnandin, mos e ka për Adnandin e Fejkofit, ka Agron Llaka? Ku të kemi një Adnand aty neve? Ku e di, nuk e di. Baba ki e atë? Po pra. Baba ki. Ma mirë të falenderoj atë Adnandin tuaj, se sa këtë. Shiko, Sali Berisha në një dalje publike falenderon Adnandin. Rama po ashtu. Ke Adnand. Po pra, kjo është pyetja. Kush është ky Adnandi? Mos është ky ndoshta Nesti Nesti Andoni. Angoni? Mos është një gjuhë, mos është një gjuhë e koduar kjo? Po s'do mendoj. Kemi edhe një Adnan te Fejkofin, edhe te Gonllaka te punat e vizione. Po është edhe Adnan Xholi. Edhe ai është. Do të falenderoj atë. Po po. Mos i ti? Ë, Adnan unë? Jo, ma jo. Po Adnani çfarë ka, burri mirë apo burri keq? Mos është Nesti Angoni? Po kush është Nesti Angoni, po mirë. Po thonë që ja ka bërë Beliajt pra, këtë që Po thonë për Ballukun, thonë për ku një çfarë thonë, ë? Shiko, kemi dhe Adnandin e Fejkofit neve. Po s'besoj ti ai. Jo, jo. Ja, jo, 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 jo. Po le e mori lumi këtë vend ose këtë gjyshi. Ka ikur, a? Të na rroj partia ne, pa desh me thënë. Po gjithkush ka ndonjë parti tani, se unë un them për partinë time që kam patur. Të rrojnë në zemrat tona, se jo partiçka këto, këto janë partiçka, vëlla. Partiçka. Partiçka, 100 parti sa janë? Janë 100. Numërohen. 80, 80. Por thua partiçka, më duket sikur thua diçka tjetër. Është afriçkës, ashtu. Po ashtu një çoj origjinal janë, ha. Thank you.